Gjithaj që farë përngjan tani është një mati forcash për përcaktuar nivelin autonomisë e serve në Kosovë për mes Zajednicës, dhe më dhënë. Dupse në planin e Franco-Gjerman është formula e këmbimit autonomi me madhe për serbet për njohin në heshtje de facto de jure të Kosovës nga ana e Serbisë. Mirë po cili do tjetë nivelli autonomisë, këtë nuk po ka ngelur të merën vesh Kurti e Vučić, por propozimit e Kurtit dhe Vučić për këtë janë shumë të larta njëra me tjetër, dhe sa Kurti propozon që tjetë të nivelli autonomisë sërbëve në Kroaci, Vučić që tjetë nivelli autonomisë sërbëve në Bosnje, që janë dy pikat të skajshme të autonomive në Evropë. Prandaj, ngellet që ndërmjetësit ndërkombëtar, ata të japin një propozim të vetin dhe pastaj ky të jetë ajo në tavolin. Mirëpo, ndërmjetësit ndërkombëtar para se të vënë këtë propozim, ata duan që të jetë vërtet një diçka që flan. Do të thotë, edhe në konfliktet më banale mes dy komshive ose mes dy familjeve katundare, ndërmjetësi i peshon të gjëra për dhe një zgjidhje nëse a i don të i pajtoj ato se më ofër cilit do të qëndroj, do të marë të raportin e forcëve tjere tjere. Qartë, me këtë që po arsye tonë, duke cikur në fakt është vetëm një sebep që ështëja e konstituimit të kryetarve dhe marjes ndërtesave, por është diçka instrumentalizuar si pasteje nga Vučić. Po, nga Vučić edhe nga Kosovë edhe nga Amerikanët, dhe më thëmë nga të gjitha palët. Tani, dhe më thëmë, aje qëfar përbën thelbin e gjithë kësoj, nuk janë kryetarët e komunave të cilët janë në vetë vetë janë kotë, sepse nuk kanë qëfar të bëjnë atan në një situatë qëfar është. Por, është ngritja flamurit e Kosovës në këto, në ndërtesat publike, në ndërtesat e komunave, gjithë cëla ndodhë për herën të parë pas luftës, edhe pas falës e pavarësisë së Kosovës. Kjo është qëndësorja, dhe më dhënë tani, beteja bëtë për flamur, nuk bëtë për diçka tjetër. Si pas ligjit të Kosovës për veçorisën lokale, do të mjaftoj një numëri i cakturin në nënshkrimësh, të cëllën sërbët mund t'i mbledhen kurdo që duan, dhe mund të kërkojnë zgjedhje tjera, mund t'a shkarkojnë kryetarët të zgjedhur, këta që janë. Më thonë që nuk është problemi fare të kryetarët. Problemi është që ligji obligon që flamur i Kosovës me qenë në ndërtesa publike, dhe ata këtë kanë probleme.